Borgji publik, varfëria, punësimi, korrupsioni, privatizime, taksat ishin e qendër të takimit që socialistët zhvilluan sot në Tiranë për situatën ekonomike të vendit, e cila sipas kryetarit Edi Rama është e rënuar. Qeveria po e falimenton ekonominë me një model mbytës, të cilin e ka zgjedhur qoftë sepse është e verbër ideologjikisht, por qoftë edhe sepse është e babëzitur organikisht. Dhe sot, ekonomia kombëtare, si dhe ekonomia familjare e njerëzve zakonshëm, gjendet nën peshën mbytëse të korrupsionit më të madh në historinë e 100 vjetëve shtetë shqiptarë. Figurat të njohura të socialistëve në fushën e ekonomisë bën një analizë të detajuar të gjendjes, si nga ajo e familjeve shqiptare deri tek bizneseve të cilave, sipas opozitës, po merret fryma çdo ditë, ndërsa akuzohen qeverinë për favorizim të një grupi të vogël sipër marsish. Një vëmendje veçantë u kushtua privatizimeve, temë kjo e ditës, edhe për shkak të procesit për shitjen e Alpetrolit apo katër hidrocentraleve, për të cilat dje nuk u paraqit asnjë ofertë. Ky është ADU privat. Sipas modelit të liberalizmit, rregu i tij është privatizimi i fitimeve. Privatizimi pavarësisht pretendimeve për fitur investimet nevojshme, për zhvillimin e sektorëve kyç të ekonomisë vendit, për mistimin e shërbimeve, uljen e kostove të këtij shërbimi për qytetarët, dhe çmime në tarifa, luftës dhe eliminimit të korrupsionit në ofrimin e këtyre shërbimeve rezulton një dështim spektakular mas mbase më i madhi se sa Berisha na ka cilën evidencë që atyre të ditëve. Kryetari socialist tha se hapësirat për të ndryshuar situatën janë të mëdha, duke saktësuar se opozita sjell sipas tij një vizion tërësisht të ndryshëm dhe se premton vetëm atë çfarë mund të realizojë. Askujt nuk do t'i premtojmë parajsën, askujt nuk do t'i premtojmë se sa hapë mbyllsyt Shqipëria që kemi do t'ja lërë vendin Shqipërisë që duam, por të gjithëve do t'u japim garancinë se do jemi të parët që do të bëjmë atë që themi dhe do të themi vetëm atë që mund bëjmë. Panorama e ofruar nga socialistët është tërësisht tjetër nga ajo e qeverisë e cila ndonë se pranon efektet e krizës botërore, shpresë ekonomia e vendit ka dëshmuar si pasaj që ndryshmëri. Në një situatë kur ekonomia është tema e nxehtë në të gjithë botën, duket se ajo do të përbëjë dhe fokusin e përplasjes në fushatën e arshme për zgjedhjet e 2013-s, e cila duket se ka nisur që tani. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.